Faktet histografike të vendit të në flasin se familja ka pas një pozit bukur të lartë në qëqërinë të në, që nga e lashta, praktikisht po flasme që nga paganizmi, kështu mm -hmm. është përshkru që familja shqiptare, familja ilire në fakt, ka qeni njuhur, do thot, në Balkan dhe me tutje, me gjerë, do thot, ka qeni me, me një pozitë dhe me një, me një pesh bukur të rëndësishme, ka qeni ndërtuar mirë, ka qenë e rujtur, ka qenë me vlera ma dje, e pastaj prezenca e religioneve, sepse shqiptarët pra pas paganizmit kanë kalu në krishterizm, e pastaj do të thotë konvertimi në islam edhe më e ka balsamu edhe më e ka ngrit vlerën e familjes. Dhe do të thëja si hyrje që e, prania e islamit në troje tona, në vendet shqiptare, në vendet ilire, vetëse e ka ngrit familjen vetëse i ka dhonë edhe një fama dhe një autoritet edhe më të madhë familjes, gjyshë që jebë me kuptu se tërsia mesajit të fundit hynor pra kuranit dhe dërgjimit të Muhammedit a.s. është në fokus të vëmendjes për familjen. Që do të thotë se e kurani fjartë e Zotit të madhreshë mesajit finuarën tërsi ju kanë përkushtu familjes për faktin se familje është qeliza e parë e ndërtimit të njërzimit dhe derisa është e tillë sigurisht që Islami ka dhënë një rëndësi të veçantë dhe kësaj kuptojmë që familja madje është edhe fondacioni i parë dhe më i vjetër në shoqëritë njerëzore. Do thotë nëse pyesim edhe interesohemi për të njohur se cili është fondacioni i parë që e një njerëz është familja. E kjo determinon se vërtet të gjithë të dërguarit i kanë dhënë rëndësi të veçantë familjes ose janë marrë me familje. Prandaj dhe është shkolla e cila ndërton vlera. Dhe këto vlera janë ndërtuar në saje ty, asoj finoare, që është hyjnore, ne po flasim që nga zanafilla e ekzistimit të njerëzimit, pra prej njeriu të parë, prej Ademit alayhis salam, si çeni njerëzore, ka qenë në fokus të vëmendjes ndërtimi i familjes. Prandaj dhe Zoti kur e ka kriju Ademin alayhis salam, nuk e la të vetëm ose nuk e la këtë me një kontinent dhe gruën e tij pastaj në një kontinent tjetër, por bashkarisht Dhe kësi soj, Allahu i madhreshëm, në surët u rratë, thët, wa le kad ersëllna rusullën min wa gjarna i drejtojët Allahu al i madhreshëm Muhammedit a.s. për ti të regu se edhe ti për i lodhjes edhe mundimit edhe angazhime o që i ki, të ndërtosh familin. Sepse, ne kemi dërguar të dërguar edhe para te, atyri ju kemi dhonë gra dhe familje pasarës që i bije nga tërsia e citatit në zirët mesajje, si për kohën tonë, si dhe për zhvillimin e shkencës dhe të teknologjisë, ose dhe thëja të angazhimi të rinisë që tani më i janë kohën gjeneratët të reja se e, e teknologjisë, modernizimit e, e problematikat të tila, determinojnë që nuk kemi kohë më marë shumë e familje. Nuk kemi hapsirë për familjen, Allahu që nga koha e shpallës ka sinjalizu që edhe pse e pengamber dhe kitë dhe tyrat shumëta, familje duhet të ndërtovët, sepse e është vlerë e shëqërisë që e manë në gjallë shëqërinë. Vandaj dhe së këndemi kuptojmë që islami ka dhonë një rëndësi të veçantë pro familjes, duke qenë se ka dërgu të dërguar dhe prej misionit të të dërguar vështë krimi familjes, dërtimi familjes, regullimi familjes, mirëmbajtja familjes, zgjelimi familjes, e kështu më radhë. Dhe kjo ka qenë, do thëtë, të këtë gjithë profetët. Përndaj dhe, kur e shfletojmë Koranin, nëse bojmë i qasje e, studimore e, lidhër me familjen Koran, shohim se përveç lansimi të mesajëve për ndërtimin e familjes dhe rujtjen e familjes, shohim mesajë hynore që Zoti porosit pejgamberet që të lutën për familje, për krimin e familjes, për shamullet gjemë atje në në surët Ali Imran në gjuhën e Zekëria s.a.s., i cili në mesin e lutjeve që i ka thurë, është lutë për familje të shëndoshë, rabbi hebli min ledunke dhurrijet e në tajjive, o zoti im, në dhurra mu familje të mirë, familje të bukur, familje të shëndoshë, familje të kompletuar, pastaj e gjemat atje për lutjeve të Suleimanit a.s., u thot, u asli hlifi dhurrijeti në mesin e lutjeve, o Zotë, përmisa ma familjen, regula ma familjen, që familje tjetë më e mira, e pastaj gjema tjenë surët të furkan, po Allah u fletë për ropë flet të mirë, mesin e lutjeve që do të duhej me i ba ropë të mirë, e, të cilët e lusin Allahun dhe adhërujnë Allahun, për du jetë pjesë e lutjeve të tyre edhe lutja për familje të mirë. Rabbena heblena min ezvajgjina vë dhurrijatina. Allah i madhreshëm, një kosish në mësën se si të lutëmi. Pra, përveç që fletë Allahu për vlerën e familjes, një kësish në mësën se si të lutëmi, ose si të adresojmë lutje tona, O, Zotë yn, në dhoro neve familje të mirë, bashkëshorte të mirë, dhe fëmi të mirë, familje të kompletuar, dhe bërja ta knatësi të syri tonë, dhe bëna pres u dheqës për të dëvatshmit. Pra, këto i gjimë në Kur'an nga aspekti lansimit të vlerave, ose në ndërtimit të familjes do thot shumë dimensional e pastaj lancon Allahon mesazhet të tjera në Kur'an edhe për përgjithësinë që e kemi ndaj familjes se është me rëndësi të ndërtohet familja e shëndosh, mirë po, është po ashtu shumë e rëndësishme që të ruhet familja dhe këtu ne do ta ngritja një, një shëtsim sidomos për gjeneratën e re ku në fakt prindet tan gjysrit tan edhe stërgjyshit tan me shumë mundim dhe vështërsi e kanë e kanë ndërtu dhe kanë ruajtur familjen në nëthundrat e sistemeve moniste, e komuniste, e sistemeve do thëja që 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 gjyshri tanë dhe së të gjyshri tanë, vërtet shumë fish e kan, e, i kanë pagu mundet që ne sot jemi mirë, sot jemi të lirë, sot e, jemi sa ma me, me pak brenga, me me pak vështërsi dhe falë Allahu që, vërtet ne jemi të jetu në vendin tonë si më, si më smiri, në të gjitha segmentet. Pra, si nga aspekti o shtrimit të fesë, si nga aspekti i liris, si nga aspekti i siguris, si nga aspekti i pasuris, i resurseve. Pra, gjësësi që ne presperojmë që e, të kemi edhe më mirë, mirë po krahas jetës që kanë bërë, do thëtë, prendit të gjyshit të sërgjyshit, ne jemi shumë mirë. Mirë po këtu është dalimi në këtë kohë, ku vërtit në dështë të gjenatat të reja pak po mirën me familje ose pak po i përkushtohen familjes, pak kohë, pak mund, pak porrin me me me, me gratë e tyre ose gratë me burra ose me fëmijë edhe me anëtar të tjerë me familjen e gjër, e çu në fakt që çështja ka qenë shumë e rregulluar tek pararësit ton. Përkundër e po them, kriza dhe vështirësitë që kanë pas, nëse marrim nga aspekti i punëve të përditshme, mendoj edhe është edhe logjike të kuptohet se ata kanë pas angazhimin më shumë sepse ata në njërë, njërë primitive, ose po themë kështu njërë mekanike, kanë kry krejt punët, kurse nësët me teknologi i përfundojnë gjitha punët ona.